Surja El Felek Mekase 5 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Thuaj Kërkoj mbështetje Te Zoti i Agimit Që të më mbroj nga sherri i gjithshkaje që ai ka krijuar dhe nga sherri i natës kur ka plonteri dhe nga sherri I falltarve që fryjnë në nyje duke bërë magji dhe nga sherri I smirziut kur vepron me smir